Gjithçka, Kosova është e jona, bile edhe familje kina këtu në Kosovë, edhe më shpesh vim. Përshëndetje. Përshëndetje. Nderum, si je, e mirë? Mirë, elhamdulillah. Mirë, mirë, jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Prej Shkupit. Shkupit? Po. Pse je sot në Ferizaj? Ferizaj kum dalën, jemi konë bashkë me fmit te Mileniumi. Okej. Në weekend me shiju, me fëmijët për në pishinë. Po. A po më tregon qysh kalu? Po valla mirë. Ishte fantazi, bile vina këtu shpesh në Kosovë. Edhe na pëlqen Ferizaj, na pëlqen Prishtina. Sa shpesh vini në Kosovë? E thë që vini shpesh? Mendoj 4 herë në muj vi. Do me thonë çdo javë? Çdo javë. A po më tregon çka po ju pëlqen më shumë në Kosovë? Gjithçka, Kosova është e jona, bile edhe familje kina këtu në Kosovë. Edhe më shpesh vim. Në rregull, unë po du me të pyet pak, pasi që jemi në sezonin veror, a po i presim mërgimtarët? Po, çdo herë i presim mirë, edhe ato në ku shkojmë. Keni familjarë të juaj? Po, kina në Gjermani, në Zvicër. Kanë ardhur apo janë? Po vin, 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 çdo vit vin. Çdo vit. Po. Okej. Flasim pak edhe për ushqime tradicionale. Cilat janë ato ushqime që ndoshta ti pëlqen, i preferon më shumë? Po gjithçka, çka është e jona tradicionale, po, gjitha. Po, gjitha. Në rregull, i nderum, faleminderit shumë, të uroj një vikend të këndshëm. Inshallah çdo të mirë, inshallah kaloni sa më bukur. Faleminderit shumë, kënaqësi. Ciao, ciao.